Masat shtrënguese si pasojë COVID-19 kanë goditur rënë subjektet tregtare, veçanërisht ato që operojnë në sektorin e turizmit. Në një intervistë për Adrianet, Blerim Norja, menaxheri I njërit prej lokaleve elitare që ndodhet në vijën bregdetare, thotë se muaj më I vështirë për ta ka qenë dhjetori, pasi u ndalua organizimi I festave të fundvitit. Them drejtën, pjesa më e madhe ose po themi vështirësia më e madhe ishte gjatë muajit dhjetor, të cilin anulluan po themi të gjithë eventet, festimet e vitit të ri, biles ne prisnim për festat e fundvitit, kishim shumë punë. Po të ishin situatë normale, por që na dëmtoi goxha kjo pjesa e dhe pjesës fashës orare dhe pjesa e anullimit të gjithë festave, muzikës. Pra në një farë mënyrë vetmit persona që kemi pasur në hotel janë persona që kanë qenë për arsye, po themi arsye pune dhe jo për pushime. Duke shpresuar që sezoni veror të jetë I suksesshëm, zoti Norja tregon se për fat të mirë kanë arritur të mbulojnë shpenzimet. Fatmirësisht ne kemi arritur të përballojmë shpenzimet. Muaji janar ka ndryshuar pak situata jemi pak më mirë dhe shpresojmë që nga muaji janar në vazhdim situatat përmirësohet duke qenë se ka dalë dhe vaksina dhe besojmë që e shohim verën, jemi optimist për verën. Besoj që gjatë verës nuk do kemi më shpresojmë, nuk do kemi probleme. Pagat absolutisht jo, po dhe shkurtime nuk është se kemi pasur sepse jemi mundu që të mbajmë të njëjtin staf dhe pak të thash deri tani kemi arritur të mbulojmë shpenzimet. Për menaxherin Norja, këto pasoja që ka lënë pas jo vetëm tërmeti, por edhe pandemia, pritet të vijojnë edhe 6 mujorin e arshëm. Por momentalisht, kompanitë dhe agjencitë kanë preferuar të qëndrojnë në pritje duke mos lidhur kontrata. 6 muaj besoj po. Paktën deri nga qershori, nëse vaksina fillon jep efektet e veta, besoj që këtë sezon do ta kalojmë normalisht pa probleme. Por momentalisht gjitha kompanitë dhe agjencitë janë pa qarta dhe asnjë nga këto nuk duan që të bëjmë kontrata për momentin, thjesht po presin si do shkojë situata me Covidin. Numri më I lartë I pushuesve në këtë strukturë akomoduese për momentin është nga Kosova, ndërsa mungojnë turistët e huaj. Më shumë kosovar, më shumë shtetas nga Kosova dhe shtetas që vinë për arsye pune që është e biznesi, po jo tuaj kemi pas shumë pak. Kërko pritet që në sezonit në verë? Gjatë sezonit po, shpresojmë që të kemi pakten shtetas nga vendet nordike që vitin e kaluar na mungon për shkak të Covidit dhe normalisht edhe po themi turistët më të shumë që kanë numrin dhe më të madh që janë turistët polak. Kozjatja e sezonit turistik vlerësohet pozitivisht nga operatorët turistik që gjatë kësaj periudhe po përballen me pasojat e dy momenteve kritike, nga të cilat menaxheri Norja veçon pandeminë, e cila duket se I ka vënë jo pak në vështirësi. Kjo dhe ishte shumë pozitive, sepse Durrësi, paktën këto kohët e fundit ka fillu, me paktën këto vitet e fundit, kozjatja e sezonit ka filluar të shtohet, bilesë në 2019 shkoj gati 5 muaj, dhe përveç se asaj që ndodhi 2020, prisim një 2020 shumë të mirë, po që do besoj që do vazhdoj, paktën ne pretendojmë që të arrim deri në 6 muaj sezon. Duke qenë se koha këtu në Durrës është klima është e butë dhe koha shumë e mirë. Kush dëmtohet më shumë biznesi, tërmeti apo pandemia? Pandemia patjetër. Tërmeti ishte një, po themi, një traumë që u harrua shumë shpejt dhe filloi jeta normalisht. Kurse pandemia është diçka që na ka shtrënguar shumë.